Tani të dashur miq, ne do të flasim edhe për një festival tjetër. Bëhet fjalë për një festival për edicionin e tij të 17, e që është një festival me të cilin ne jemi rritë dhe kujtojmë këngë të ndryshme nga ai. Bëhet fjalë për festivalin Nota Fest, për festivalin e muzikës së Lejt Zbavice dhe për të na treguar më shumë detaje rreth organizimit të tij në këtë gjendje pandemike, po e them kështu, duke qenë se pjesëmarrja në këtë festival do të jetë e pjesëmarrësve, musafirëve në sallë do të jetë vetëm 30%. Detajet un kam kënaqësinë që sot këtu në studio na jap edhe vet drejtori i festivalit zotri Avni Aliu dhe producenti i festivalit Gramos Aliu. Faleminderit shumë që gjetët kohë të një pjesë e kësaj interviste dhe diskutojmë shumë. Atëherë, vitin e kaluar unë kujtoj se ka bërë një buj shumë të madhe festivali Nota Fest. E keni këtë pritshmëri që do e kemi këtë buj edhe këtë vit? Shpresojmë ta kemi sepse gjitha parametrat që i kemi, këngët që na arrin, kemi për momentin deri në 20 këngë, mirë po ne zgjatëm konkursin deri më 10 nëntor, që të paraqiten edhe shumica që ndoshta nuk e kanë parë reklamacionin që të kemi bërë. Reklamimin që kemi bërë, duhet më ma shumë më prezentu njerëzit si artist, do të thotë ata që janë muzicient dhe me konkuru me kanë krye shkolla të muzikës. Për gjithë ato do doj të diskutojmë nga dalë, se kemi ko. Unë doja që tani do të dalemi pak me tekste veçan të programacioni i këti festivali. Si do tjetë këtë vit? Programacioni do tjetë me muzikë përzjetë. Do të formohet këshilli artistik. Deri me 10 nëntor është konkursi i hapur. Pas taj mbledhet këshilli artistik që është i përbërë prej 5 vetëve. Ata janë gjithë muzicient, janë kolekton, që janë profesorat muzikës, kitarist, pianist, që mos t'i përmendi me emra tani, do t'i nxjerrim edhe në web faqen, sepse ndoshta edhe do t'a rrisim numrin e këshillit artistik, që sa ma shumë njerës kur e përzjedhin muzikën është ma ndryshe. 3-4 vetë ma shumë me pas, ndryshe e përzjedhë muzikën. Po pra, është më ndryshe, kuptohet. Do të pasit të zgjidhen ato këngë më të mirë për më të mirëve, do të nxjiren në për jetët sociale, edhe në për emisionet televizive, në për ekrane. Besoj që në javën e parë të dhjetorit do të transmitohet festivali me 30% publik si pas protokolleve të Covidit. Po pra, na ka kufizu shumë kjo situatë. Katastrofa. Tani, të drejtë për me marë pjesë në këtë festival kanë pothuajse gjithë, mjafton të ndjekin disa kushte. Ashtu. Kushtet besoj tjenë, mos tjenë këngët të tjenë pa transmitume, më parë, tjenë këngët bome, apo stafat të reja për festival. Që kanë motive dashurije, kanë motive karakteristika që gjdo loj muzikës botërore e ka. Mës të ketë fjallë të ndyta, mës të jenë tekstet të plagiatur, të vjedhura. Ato janë kushtet, 3 minuta e 20 sekonda është maksimumi që lejohet, që të ketë program mjaftushëm për 18 kompozime që dhe t'jenë. Deri më tani ne e përmendëm se konkursi ka qeni hapur, por sa kanë shprej interesim të rinjët, zotri Aliu, deri më tani, që t'jem pjesë e festivalit? Ka interesim, jam në kontakt me shumicën e kompozitorve, të cilët paraqiten vetë, dhe shpresojmë që do t'ket këngë edhe më të mira që kanë arritur deri më tani, dhe në fund këshilli artistik i përbërë prej 5 antarve, dhe me thonë kolekta Gramosi që i ka pasur në fakultet, dhe pas asaj, nisim punën për të bërë skenarin, për të përzgjedhur njerëzi që do të udhëheqin atë festival. Endes kemi mbri deri aty, do me thonë, presim t'i ndëgjem këngët njerë. Nga dalë-dale. Nga dalë-dale, po. Gramos, më kujtoj se ju edhe vetë personalisht keni qenë pjesë festivalit vitin e kaluar. Po, vjetë aksidentalisht ndodhi, 10 ditëshin e fundit. E pse po i quan aksidentalisht? Se erdhit më për të ndimu mu, dhe thash, bërë në një këngë, si vjetë që edhe djali i Arben Aslanet ishte aji udhëheqës artistik vitin e kaluar. E kishte si edhe lisin, thash, nuk ka problem, vitë tonë, letë nisin njëherë. Pas taj Gramosi si vjetë do të tërhiqet, do rrinë anash. Unë isha skeptik gjithkohës mësë me marë pjesë, edhe me që jam muzikant, po edhe organizator, edhe me marë pjesë është pak edhe
bjen si ndryshe. Por mora pjesë dhe besoj që kum përmbush misionin unë si këngëtar që si këngëtar që kum mësua dhe çato shka e duhet bëj me pasion. Këtë vit besoj mos dal në televizion në ekranin e Nota Festit me që jam si producent i festivalit edhe për kujdesen për gjithë për këngët, për audio, për incizimet, për jinglat, për ato lajmërimet, gjithçka. Po pjesët e skenarit, prandaj nuk është mirë. Më mirë t'ja u lëshoj rrugën të tjerëve që kanë më shumë nevojë me dal, se sa vetë, se nuk është, mendoj që nuk është vje si konflikt interesi. I bjen si konflikt interesi, vetë e bani, vetë e mori, shumë palidhje i bjen. Por gjithsesi, ajo çfarë ne kemi parë dhe kemi dëgjuar është se Gramosi kishte një zë me të vërtet bukur. Kështu që pra deshta që edhe ju me nda këtë përvojë tuaj në mënyrë që të tregojmë edhe të rinjve, ata që cilët duan të bëjnë pjesë e festivalit, nga se kanë akoma kohë që të konkurrojnë. Që të konkurrojnë, po. Ne shpresojmë se do kemi ndoshta një këngë, është paralajmëruar që do vinë nga Arbreshët e Italisë, një grup prej tyre, por jemi në kontakte. Nga Shqipëria do të kemi njësoj këngëtar, nga Maqedonia, edhe Kosova, dhe kemi bërë të tre shtetet bashkë. Prej tre shteteve, cilët këngë do t'jenë matë mira, ato do hinë. E tani, në mesin atyre pjesëmarrësve, po besoj të shumë të cilët janë, është vështirë për zgjedhja atyre. Si bëhet? Juria në fund do t'je fjallën e fundit, dhe me thënë këshilli artistik i për zgjedh, ato 18 këngë, ndërsa juria, natën kur do mbahet, kur do gjirohet, do t'a jetë fjallën e fundit, se cila këngë kishte më te për vota, që ka kvalitet pak më të mirë se tjerët, dhe ajo. Ndër pjesët më të bukrat të Nota Festun e konsideroj edhe kolajët e shumë të atë cilat kryon aty për aty. Do t'kemi këtë vetë? Besoj t'kemi diçka ashtu, për jo atë që gjata sa kanë qenë vjetë. Vjetë me që pse kam ftu disa kolege dhe kanë qenë në për emisionet viteve të vitit 3 të i incizu, edhe s'kan mund me ardhë, sepse është edhe ajo kohë, në fakt, tani edhe fillën incizimet, edhe ajo kohë ishte kur nuk mund është të vinë shumica e kolegve dhe thash, hajtë vetë po dalë, po e provoj, për i bëj kolazhe. Po, edhe me kolegjet e mija, i përmbushëm atë mision, si kur në fillim ishte si idej të bëhet si korë, me që korona ishte, edhe shumë vështirë me umletë shumë vetë aty, edhe me u bo live, ishte problem, edhe u mendu disi brenda një jave, ajo ideja e kolazheve, i ka një strofe dhe refren për gjitha këngve të njohura që ishin në edicionet e ma parshme, që gjithë njerëzit i din, audienca i ka të njohura vetëm. Për atë edhe e thash. Edhe pra ndaj dullëm ashtu që ta përkujtojmë Nota Festin ashtu si ka qenë, që ta nisim, ta rinisim pas 10 viteve pa uzë me një entuziasm ma të ri, ma diçka avantgarde. Ishte e vështirë për shtatja e zërave me qenë se ju keni qenë vetë pjesëmarrës vitin e kaluar? Jo, nuk është problema jo. Tonalitetet ndrohen, edhe bëhen si orkestrime, bëhen kontrata me autorët, edhe për emitim në televizion, sepse në gjithë shka bëhen kontrata për çdo këngë që i merret autorit të vërtet, duhet të nështuaj të japet drejtat që të mund transmitohet. Të me thonë, funksionojmë që nga fillimi, këtë festival është i licensuar për momentin. Për 10-15 vjetë të arshme, së mund të avon asë kosh, ashtu që me ne do të duhet bashkëpunoj me djumet. E tani, pra, vitin e kaluar është mbajtur pa prezencën e personave, publikut, audiencës në përgjithësit, ndërsa këtë vit pritët që 30% e tyre, por duhet teksuar po ashtu, se duhet qenë po besoj edhe me masat kundur COVID-19, nga se shmirëshet përmende. Matja temperaturës në vjetë të kemi. Është shumë, po, pajtojnë plotësisht. Nuk të japat ndjesin si... Ndjesi, ato duartë rëkitjet e publikut, për shemëll në salën universale ma herët i manim, mirë po salas është reguluar edhe, dhe ne do shkojmë nga një studio televizive, si duket nga TV21, dhe ashtu do e kalim këtë vit. Po, pra do kemi transmitimin këtu në Radio Televizionin 21. Zotre Aliu, unë e thashe edhe në fillim se këngët e Nota Festit, edhe për ty Gramos po ju drejtuam, disi mbahen mend, i qëndrojnë kohës gjatë. Pse me ndoni se ndodhë kjo?
Unë mendoj që kompozitorët e vërtet që kanë vlera konkurojnë me këngë adekuate për atë festival, prandaj edhe mban mend, sepse cilësia çmohet gjithmonë. Unë kur ka konkuruar Tuna, të tregoj viteve, me atë këngën Çau Maçomen, kom shku në shtëpi që ndëgjoj gjitha këngët. Dhe i kom thonë me këtë këngë do të marrish pjesë. Ndërsa ajo më thënë, po cilit më bën tekstin, thash, Armendit Aidës do t'i paraqitesh, nëse jo, thash, Arni Qailin e kemi në Shkup atje, pa problem. Dhe ashtu bë kënga për dy ditë, e futa atje në Këshill e Kalum, do me thonë, dhe ma mori mendja që nuk e kam dit asun që do fitoj. Pa. Mirë po fundi, tregoj që ishte energjike ato vite dhe kishte sukses. Adrian Gaxhën po ashtu, Adriani ka vë emër në përmjet festivalit, Shpat Kasapi, Miranda Ashani. Për atë mundesha të do lidhem, se kanë shumë artiste cilët kanë gëzuar suksesin e tyre falë festivalit Nota Fest. Ashtu është. Në atë kohë ishte trend të merët pjesë në festival, edhe kishte vlerat ndaja. Me që u bënd të me u publik edhe me publik të madhe, në salt të madhe, me produksion avant-garde në atë kohë. E tani po mundohemi me rikthy ashtu si një bebe po salindo. Po pra, vitin e kaluar pati hof të madhe, ne urojmë që këtë hop të apetilë edhe. Ka shkuar, du me thonë, vitin e kaluar edhe këtu në Kosovë festivali në programin e... Okay. Televizion, në 21-shit besoj ka shku, sepse në 21-shin në Macedoni është transmituar, ka pas shikueshmëri të mirë. Bash në kohën kur ishte ajo lockdown i koronas. Na ka ardhë kështu si një dhuratë, themi. Një dhuratë, para vitit të ri. Po, për atë edhe thash. Zotri Avnim, Gramos, ju falenderoj shumë që ndatë konga ku ajuar. Gjithashtu. E që diskutojmë më shumë rreth festivalit Nota Fest, nga se është një festival që jemi rritë gjithë me të, po e them për sëri, e që urojmë që të nëzirë në pa artista edhe më të mirë sa ata të cilët i kemi sot. Pa tjetë, falemderit shumë edhe njëherë për ftesën, edhe fjallë të bukura. Falemderit shumë.